Një organizim të Karitasit Zvicran në qendrën e komuniteteve në Lagjën Ali Ibra në Gjakov, të rinjët e komunitetit egjiptian takuan përfarësuesin e tyre të Parlamentit të Kosovës, Veton Berishën, me të cilën biseduan për problemet me të cilën përballen të rinjët e kësaj zone. Deputeti Berisha foli për mekanizmat dhe resurset që duhet shfrytzuar të rinjët për të përmirësuar gjendjen në lagje. Njëherë për gjithmonë, do të me ndërprej këtë kontinuitet. Nëse prind të juj janë pa shkollë, ju duni me detyru prind të juve mjë qunë shkollë. Do thonë, të paktën deri në shkollën e mesme. Ati kur më rrim na me konë suksesëm. Kur në se cilën familje tonë, e kemi të paktën ka një familjar që e ka të kry me shkollën e mesme. Të paktën një familjar që din me ledzu, me ledzu medjat. Të paktën një familjar që din me ledzu fakturën e rrimës që ty zbot na e pa drejt. Një dokument i cili është publik, një shpallje, një njoftim, ku juve ju thirin me shku me marrë një të mirë, ose më punësu, ose më shku në shkollë, po ju nuk mundi me ditë nëse ju s'dini me lexuar atë njoftim. Domthonë nuk mundi me përparu, nuk mundi me u zhvillu. Ligji në Kosovë e obligon fëmijën deri në 8-ën klasë me qenë në shkollë, nuk u zon me qenë në rrugë. Edhe nëse fëmija është në rrugë, shteti ka obligim, edhe prindi ka detyrim, fëmijën me qenë në shkollë, pavarësisht kushteve dhe këtu që thirrën në situata kur fëmijët si kanë kushtet, si kanë librat, si kanë librat deri në klasën e 8 janë pa parë. Në këtë aktivitet mori pjesë edhe përfarësuesi i lagjës Bedrush Peudrimja, i cili vlerësoi vizitën e deputetit duke shpresuar se problemet e të rinjëve dhe komunitetit do të zgjidhen. Ne jemi shumë kënaqur që shtarëve tonë sot na vizitojnë qendrën tonë për komunitetin e qytetit. Sepse me vërtet ka nevojë vizita pak më shpeshta edhe me kërkesat tonë që i kemi me ne plotësuar. Me qënë se shumisa kërkesave tonë e në plëtsu edhe preja se i kohë nuk është kjo që është i panjof shumë të në qendrën tonë, se kjo ka punu me vite të në qendrë edhe kjo është optimist që në ndimon, beston që në ndimon edhe ma të jepe se sa që vetëmi, edhe e ka ndorë për me në ndimu. Kështu që ordja ti është shumë sukses, më që jemi të knasin që arë. Tash, unë e kam ndërmenë, kom ndërmenë me kërku për ti që rruga që është që lidhë për qytetë dhe da lidhë për qendër këtu në allën tonë, është e pashtu më në asfaltë. Ajo është, do më thënë, prioritet i pare që fëmija tonë shkojnë për i këtu hitë, shkojnë, dalin, për shpive tonë e dalin pas, dhe kur dalin rrugë, zhlyhen, shkojnë fleqtë në shkollë, do më thënë shkojnë me laqë. Kur këthejnë për e tje, apet zhitën e vinë, apet në shpe. Do më thënë, kjo është prioritet i pare. Me gjithë se është mungesa, është i numër të jenë të shkunë në shkollat, jenë i numër bukur i mirë që jenë të vërdu shkollën, por dëshira jo në që në radhë parë rrugat në ashtërgët në asfalt, në botë edhe kjo në mundësën kushtet që të kemë atë mija për e tjesë. E përfarësuesit e Karitasit Zvicran të cilën po implementojnë projektin e ndërtimit të shtëpive në këtë zonë, u shprehen të gatshëm për organizimin e ngjajshëm të aktiviteteve me banorët. Nuk jam kurrë më tepër, janë avokat.